Në tavolinën time të punës nuk kam patur ndonjëherë më shumë sa sot politikan. E kam tavolinën plot, nga të gjitha kahet, nga të gjitha rrymat, nga të gjitha profesitë, të gjitha nivellet e profesimit publike të tjerë. Ku festuan politikanët shqiptarë, por jo vetëm, sa aktiv janë ata në rrjetet sociale, për çfarë postojnë, për çfarë reagojnë më tepër, përveç akuzave të ndërsjellta në cilat tashmë Facebooku apo mediat e tjera online janë kthyer në një tribunë të vërtetë të ballafaqimit. Unë jam shumë i lumtur të rikthej në 2015 një mikesh që e dua fort, një profesioniste të vërtetë, Albina Gjergji, përshëndetje. Mirë se gjeta, gëzuar vitin parë për gjithë staf në Channel One. Na ke sjell atmosferë feste, qoftë edhe në veshjen tënde, po edhe në materialet që ke bërë. Unë lexoj një speciale tënde në gazetën Koha Jon, në lidhje me ku dhe me kë e kanë kaluar natën e ndryrimit të viteve politikanë shqiptar, dhe më duket sikur të është dashur shumë punë, realisht shumë punë, se të gjurmosh politikanët nuk është e thjesht. Nuk është as pak e thjesht, në fakt, por them se eksperienca në këtë rast të hynë shumë në punë për t'i kryer sa më shpejt këto procese, le të themi, prononcime që ju marrin, sepse është një material i cili bazohet në atë që kanë thënë vetë politikanët dhe jo paparac, le të themi, apo nëpërmjet fashe themeve që zakonisht çarkullojnë nëpër portalet apo webet online. Ti ke pyetur të gjithë personalisht? Patjetër, po. Dhe gjithë puna ku do e dilja, them se më kanë ndihmuar dhe eksperjenca ndër vite për të pasur kontakte dhe raporte shumë korrekte me gjithë politikanët, përveç pjesës artistëve të cilën e mbulojnë çdo ditë. Dhe më është dashur maksimumi 4 orë, 5 orë për t'i kryer gjitha. Edhe ja ku jemi me një material shumë interesant. Nëpërmjet telefonatave, nëpërmjet WhatsAppit, është lehtësuar shumë nëpërmjet teknologjisë dhe komunikimi me ta, kështu që janë edhe njerëz korrekt, jo vetëm politikan. Kështu që nuk është se janë treguar, le të themi, dembel për të bashkëpunuar. Sidomos me gazetën ku unë punoj, që përgjithsisht kanë treguar një korrektesë jashtëzakonshme. Besoj jam bashkëpunuese, se kur themi politikan, për të marrë një pjesë sociale të jetës së tyre. Nga tema për cilët i pyet. Jo për çdo temë ata flasin. Absolutisht jo, absolutisht jo, sepse nëse kanë më të kollajt, le të themi, për të folur për festat ku celebruan, ku e pritën natën e ndryrimit viteve, nuk është se mund flasin po kaq lirshëm, le të themi, për sekretet që mund kenë, sekretit partijake, le të themi, apo diskutime që bëjnë nëpër grupet parlamentare. Kjo është gjitha. Ndërsa festat, në qovë se do të kalojmë të shqit e festat, ku i festuan? Po, shkojmë njërë të festat, ma tje edhe transmitimin në ndimon të nashfaqi në ekrane dhe materialin për cilin e flasëm, në kam në Trujez, edhe shëqin nga ministria Mimi Kodheli, ish presidenti Bamir Topi, i marri me radhë? Pa tjetër. Nëse, nuk po i marrë si pas radhës që ti i ke rënditur në faqostje. Për mësë është problem farë, sëpse. Por, nëse do të themi cili ka qënë personajji nga të gjithë që ti ke pyetur, më i gatshmi për të shprehur dhe për zellin e madhë. Okej, atëherë, bëtë fjalë për 12-13 personajji politikan, duke filluar me Mimi Kodhelin, Ministrën e Mbrojtjes, e cila është, mund të them, një ndër politikanet më simpatike, më fshehur, le të themi, sa i takon promovimit të aktiviteteve të saj, nuk është nga atë tipe që preferon të jetë pompoze në për media, qoftë në disa akte bëmirësie që mund bëj, por është jashtë zakonisht e disponushme në raport me gazetarit. Mimi Kodheli mund them që është njëra nga politikanët që është treguar më gatshme për të bashkëpunuar jo vetëm në këtë rast, por në vijat përgjithshme në përgjithsi. Ajo që farvëre unë këtë vit tek politikanët shqiptar, është se kanë preferuar që natën e ndryrimit viteve ta kalojnë në shtëpi. Dhe nuk është diçka e jashtëzakonshme, sepse me familjarët përgjithsisht festohet, sidomos nga ata që janë prindër. Por ajo që farën ka bërë përshtypje është fakti që s'kanë festuar jashtë vendit, si që kanë dollur vite më parë rëndom. Të gjithë, po thuaj, se kanë festuar në Shqipëri. Mimi Kodheli, Ministra Mbrojtjes, Bamir Topi. E ka festuar në shtëpi? Po, në shtëpi me familjen e saj. Kam bledhur motrat, vëlezërit, nonën, babajn, pra me gjithë familjarë dhe njerëzit e saj më të dashur. Dhe këtu pastaj lëm hapsire dhe diskutimeve që mund të bëjnë fansat e saj, apo ata të cilët e duan si personaj, që është njeri familjar, po edhe ka gatuar dhe është përfshirë në atë proceset e që a një janë visë edhe një zonjë shtëpi e kërkon. Edhe në fakt edhe publiku është pak, jo pak, por shumë kurios të njohë edhe këtë pjesë të tjetër të politikanëve. Nuk përtojnë të flasin edhe për këtë pjesë, sepse fundi janë bëjgjitha janë grua, janë zonja, janë nëna.
Pra edhe politikanët gatuajnë. Një kështu që me sa ndonjëherë krijohet një mit i cili është i çuditshëm, po janë zonë. Po nuk mendoj se kemi arritur si nivel si shqiptar, domethënë që edhe pse janë politikanë të marrin shërbëtor, le të themi me vete apo kuzhinier të veçantë. Siç ndodh në vende të ndryshme të botës. Shërbëtor në kontekstin e kuzhinës e kam. Pastaj vjen Bamir Topi, ish presidenti i Shqipërisë dhe sot kryetari i partisë Fryma e Re Demokratike. Edhe Bamir Topi është jashtëzakonisht korrekt dhe përgjithsisht preferon të komunikoj me zë, le të themi, në telefon kur kërkon prononcime dhe jo patjetër nëpërmjet mesazheve. Ish presidenti ka edhe një detaj shumë fin, shumë interesant për ne gazetarë që bie shumë në sy, zakonisht edhe kur i kërkojmë intervista apo kur nuk është i disponueshëm që intervista të realizohet, le të themi, drejt për drejt. Normalisht kemi mënyrën tjetër elektronike, postën elektronike në përmjet e-mailëve që realizojmë intervistat. Dhe ish presidenti Topi është një ndër, le të themi, që shkruan jashtëzakonisht pastër. Gjuhën shqipe gramatikisht. Po. Është i saktë. Dhe një tiklevi se din, që duhet, ka është një proces në Word që ne përdorim në shkrim, nga që kalot, nga E-ja kalot në E dhe në W e tjere tjere, dhe janë të rallë këta personaje që shkruen me E në... Nëse gazetarëve të medjes është shkruar. Edhe kryetari, më falë Klevis, edhe kryetari i partisë Fryma e Re Demokratike ka festuar në shtëpi me familjen e tij këtu në Tiranë. Në Tiranë. Pa. Kam bledhur, po themi, edhe vajzën në qiftin e ri që sa për është krijuar dhe ka festuar aty edhe sërish duhet themi që ka që një fest që nuk besoj ka prenotuar ndë një katering apo elementet të tjerë, sërish kam betur në kufit. Se këtu e kanë merakun shqiptarët edhe jam i sigur të gjitha zonjat që në ndjekin dhe qëfar kanë gatuar, qëfar kanë për këto detaje se cili ka për vete, nuk mundet të themi tani. Tek Zoti Topi më bën për shtypje edhe diçka tjetër, sepse përveç detajeve që të regon ku ka festuar dhe me në kjo ka festuar, është dhe një mesaj shumë i forë që je për shqiptarët. Falë komunikimit që politikanët kanë me gazetarët, a i gjenë rasin dhe më thonë të bojë dhe një apel, dhe të themi një thirje për elektoratin e cilës do forcë politike, pra që t'jenë më të vëmëndshëm ndaj hipokrizive të politikës dhe të mos binë në kurthin e tyre. Dhe duhet ke, sigurisht që festat janë edhe një formë reflektimi edhe dhënjes ndërgjegjësimi që vlen në këtë rast. Shkojmë tek Mesila Doda, një nga deputetet më të flakta shqiptare, një zonjë shumë simpatike. E fort do thosha unë. Shumë simpatike, shumë interesante, duket e egër, unë mendoj që s'është as pak e tillë. Ku Mesila Doda në shtëpi, besoj? A në Mesila apo këtë herë? Po po, Mesila është një nga besnikët, nga fanatiket e festave që i celebron në shtëpi. Përveç natës Krishtlindjeve, që pas darkës Krishtlindjeve, është çdo vit një nga fanatiket e meshës orës 12 që jepet në katedrale. Dhe edhe Mesila, bashkë me bashkëshortin, dhe dy fëmijët e saj ka festuar në shtëpi. Shumë interesante. Sigurisht uron dhe shqiptarët për vitin 2015. Mbi gjitha uron shëndeti që është kryesorja, por edhe ngushëllim për të hidhuruarit, sepse du të mendojmë për këtë kategorisë. Që shpesher ne e harrojmë këtë pjesë dhe ndoshta edhe pa fajnë do njëherë, sepse është fest dhe gjithë janë të predispozuar, por vitit 2014 edhe një kjenë etika që në dramatike dhe i dhimë shumë për shumë familje shqiptare e duhet a këthejmë kokën edhe. Mirë, shfletojmë dhe shkojmë në faqen tjetër, shkojmë të këzoti Petro Koqi. Edhe Petro Koqi nuk është se ka bërë një përshtim, ka festuar me familjen e ti, a e shfarë thekson Zoti Koqi është se temperaturat kanë qënë ashtu ulta, sa dhe ndrimi motëmoteve ka qënë shumë i ftohtë, sa nuk ka lejuam të dalë pasorës 12 për të parë fishek zjarët, apo atmosferën që është krijuar në natën e ndrimit viteve. Pra ka festuar në familje dhe aty është ndaluar në kuptimin asaj që ka ndenjë në shtëpi dhe nuk është se ka dalë në një klab, apo le të themi jashtë për të pritur ndrimit viteve. Pastaj vjen Albina Gjergji, është një lapsus aty. Dhe Albina është deputetja Rrëshenit e Qarkut Mirëditës, një nga më aktivet në Facebook dhe nga më, le të themi, deputetet më të thjeshta në komunikim me ndjekësit e saj online. Albina ka festuar me familjen e saj, Adasha ime, ka festuar me familjen e saj në Rrëshen. Pastaj fëmijët e saj kanë dalë
jo dalur sepse kritikoj vetëm në rrjetet sociale kush e përdor këtë folje kështu. Në fëmijët e saj pastaj kanë dalë në klubet lokale të qytetit Rrëshenit. E shkojmë tek ish ministre e integrimit Melinda Bregu. Melinda Bregu është treguar shumë e disponueshme sepse nuk është se shuhet për ndonjë raport të veçantë me gazetarët, e themi. Sidomos kur i sa i takon pjesës përtej politikës. Melinda hyn në atë kategorinë, po, Melinda hyn në atë kategorinë e politikanëve që është më gatshëm të flasë për pjesën e aktiviteteve politike sesa për jetën private apo për prononcimin në fjalë lidhur me natën e vitit. Këtë herë ka qenë disponueshme. Po, patjetër. Prandaj edhe më bëri përshtypje sepse ishte shumë e gatshme të thoshte ku ka festuar, me kë, etj, etj dhe në shtëpi me të afërmit. Po, familje. Sërish mbetemi në shtëpi. Po, në shtëpi gjithë. Erion Braçe, shumë i përfolur në 2014-ën, shumë i zjarrt në kritikat e tij ndaj qeverisë. Mendoj se nëse ka një politikan që zë vendin e parë për më aktiv në rrjetet sociale ishte Erion Braçe, po. Dhe më simpatiko, sepse ka një komunikim shumë të zjarrt, shumë të flakt me ndjekësit e tij online. Pra nuk është nga ata politikanët e sert, le të themi, që hedhin, postojnë një status në Facebook dhe largohen. Largohen kuptimin asaj që nuk i bëjnë më refresh apo të komentojnë poshtë komenteve. Erioni është aty. Është e kundërta këtyre politikanëve dhe në mënyrë më të sjellshme të mundshme, ajo përgjigjet gjithë komentuesve. Sigurisht ku ndihet i ngacmuar, jo gjithve. Po, sigurisht. Por në këtë rast më bëri përshtypje sepse un kam thënë aty Erioni flej fjalë shumë në Facebook, por fjalë pak në prononcime për mediat. Në prononcime për media dhe në intervista është i rezervuar Erioni. Online pastaj po ta pyesësh edhe urimin po ta shohësh në faqet e gazetës. Nuk e ka bërë, e ka bërë në faqen e vet. E ka rezervuar dhe e ka bërë në faqen e tij në Facebook. Sërish ka festuar në shtëpi, datën 1 janar thotë 2015 e kam pritur në shtëpinë time bashkë me prindrit. Mirë, shkojmë tek shpëtimi Drizi, një tjetër personazh shumë i përfolur, po themi në muajin e fundit të 2014 bashkë me Mesila Dodën dorëzuan edhe draftin e famshëm për ilustracion edhe për gjithçka tjetër, aktivitetet i tij politike që janë shumë i ngjeshur këtë vit. Sërish në shtëpi. Në shtëpi dhe është politikani i fundit në listën e politikanëve që më ka kthyer përgjigje. Domethënë kisha mbyllur faqet e gazetës, ndërkohë kur më sjell mesazhin, unë kisha mbyllur edhe njëherë nga fillimi, por janë detaje profesionit tim, nuk është se kanë të bëjnë shumë me politikanët aty. Dhe po në shtëpi me familjen e tij. Tradicional, i pëlqen të respektojë traditën, siç edhe ti ke nisur shkrimin për të. Sekretari i përgjithshëm i Lëvizjes Socialiste për Integrim, Petrit Vasili, shumë i rënd dhe shumë goditës në deklaratat e tij, kritik në maksimum. Është i tillë edhe në Klevis, janë disa politikanë që kanë krijuar një statur, le të themi, apo një imazh publik le të themi disi agresiv në duke, por që në fakt janë komplet e kundër të aksaj që po themi në jetën e përditshme. Petrit Vasili, Mesila Doda, edhe disa politikanë të tjerë që s'po më vinë dërmën tani, janë shumë natyra të dashura, le të themi shumë sportiv dhe shumë të gatshëm për të ndihmuar, le të themi, apo për të bashkëpunuar me gazetarët. Edhe Petrit Vasili, në duke është pak i rënd, si duke, por është shumë i gatshëm për të bashkëpunuar. Dhe në këtë rast nuk ka bërë parashtim, por edhe ai ka dhënë prononcimin e tij, ka festuar me familjen dhe uron shqiptarët për një mbarësi, për një vit të mbarë 2015. Me sëmë shumë lajme të mira dhe pa konflikte gjë kryesore. Përgjithsisht nuk është se të gjithë politikanët nuk është se premtojnë në le të themi ndryshime kolosale. E rëndësishme është që të bën ndryshime thelbësore, detaje, domethënë të që bëjnë diferencën nga vitet e kaluara, të paktën të shohim një përmirësim që bën diferencë nga 2014 apo 2014. Nëpërmjet urimeve të tyre, këtë kuptojmë të paktën të mazhorancës, të cilët ndoshta edhe detyrimisht janë optimistë, por që premton 2015 të jetë mbar, kështu ka nisur. E shpresojmë shumë, le ta shpresojmë kështu. Kështu ka nisur, le të themi, familje shqiptare, por që jo në të gjitha, duke dëgjuar edhe ato çfarë ndodhi. Fatkeqësitë mbeten për tu
për të menduar në një moment. Grida Duma, mbetet në ato personazhe që siç folëm edhe për zotin Vasili apo edhe për zonjën Mesila Doda e rënd, shumë akuzuese, shumë e egër. Jo, ajo është autoritare, ajo transmeton një respekt. Unë mendoj se Grida Duma transmeton një respekt pa qenë nevojshme të flas, pra të krijon një distancë, të krijon një barrierë që nuk të lejon të japësh konfidenca, por që është shumë e ëmbël si natyrë, po ta njohësh drejt për drejt, dhe është shumë e gatshme edhe për biseda për te profesionit, le të themi. Pra nuk është ashtu siç duket e ashpër, por ndryshe nga ata që etiketojnë si të tillë, në fakt është më shumë siç duhet e ëmbël, flas me në komunikimin e përditshëm. Në shtëpi ka mbetur? Po, në shtëpi me familjen e saj, me bashkëshortin e Ilirin dhe me të birin. Grida ka zënë dy faqe kopertinash këtë fillim viti. Kështu që ka folur goxha gjatë. Po. Po, në revistat shqiptare. Mirë, shkojmë tek socialisti demokrat Kastrioti Islami. Socialisti demokrat. Shumë nuk e di pse më erdhi kështu. Zoti Islami prej vitesh është pjesë e Partisë Socialiste, tashmë deputet i Partisë Demokratike. Po, një ndër... Ka festuar në shtëpi. Një ndër akademikët doktore që unë kësë një respekt maksimal për në aspektin gjuhësor. Duke qënë se kam dhe shumë mëra këtë pjesë. Po, me familjen e ti në shtëpi, me fëmijët, me dy fëmijët e ti, cilë studion jashtë në Francë, dhe janë bledhur gjithë bashkë, kanë celebruar. Presë që të më thuar që Taulian Balla ka festuar jashtë. Jo, jashtë Tiranë po, por jo jashtë Shqipërisë. Ka qenë sërish në familje? Në Librazhë. Në Librazhë, në familje. E ka pasur pak të fështirë të depërtoj borën e madhe rrugës për në Librazhë, por që ka zgjedhur vendimin e ti fundja krejt normale për të festuar me familjarët e ti. Shumë interesante. Në fakt, Albin, përpos telefonatave që ti ke bërë punës tënde kërkuese e gjithë tjerat, që publiku nuk i di, po duhen thënë, ndoshta nuk i intereson edhe po ti themi se që bëjmë ne punë, as do t'ja di. Mas telefonatës 3-4 rastis të ta hapin telefonin. Ose edhe mesajë që mund t'i kesh dërguar që në gjesë mund të t'vi në orën 4 pas ditës, apo si që thash në rastin e shpëtimi drizi që mund të mri pasi t'i kem baruar gjithë procesin e punës dhe du t'i rikthesh dhe njërë nga fillimi. Pra, e gjithë puna mund të përmblidhet në 4 orë, por që në fakt gazetarit i shkon e gjithë dita duke pritur dhe duke kontaktuar politikanet apo personajin në përgjithsi. Në raport me gazetarë. Sa, po themi, kemi tashmë në një hapsirë në cilën studiohet shumë mirë se sa aktiv janë këta politikanë në Facebook, në rrjetet sociale, në mediumet online, që janë shumë të rëndësishëm në botë, edhe në Shqipëri është kuptuar, me sa di unë, edhe një mendim personal që ka filluar që është shumë e rëndësishme. Po, dhe më thënë, po më pytë për cilin prej politikanëve është më aktiv në rrjetet sociale. Po, mund të themi në përgjithësia janë aktiv, se ti e marë drejtë së drejti me këtë gjë. Duke që nëse jam dhe vetë aktive, pasi i monitoroj në shumicin e kohës, jam duke kontroluar profilet e tyre, se kur kanë ajournuar, kur s'kanë ajournuar aktivitetet që ushtrojnë. Dhe mund them që vendin e parë në tek politikanët, e zë Erion Braqe, tek politikanët më aktiv në rrjetet sociale. Në kalon dhe Zotit Rama? Po. Po, sepse në qofë se Zoti Rama, në qofë se Zoti Rama e përmbledh me dy fjali, atë mesajin që farë do të transmitoj, apo arritjet në reforma që a i ndërmer, a i dhe qeveria ti ndërmer, e rënë bra që bën analiza, bën analiza në mënyrë që të shkoj dhe te këlledzusi, apo ndikë si ti më i thjesht, që ta kuptoj, flasë komplet mesajin që a i kërkon të transmitoj. Dhe është duke qënë natyrë detajiste, Zoti Braqi gjithmonë, si pas konvërshtrimit tim, nuk marë përsi për të them që është i tilë, por që pak të në këshu paracitet të këne, në rrjetet sociale dhe duke qënë në natyrë që analizon, kërkon të shkoj të këveshi apo të kë nivelli i gjithë se cili që e ndjekat në Facebook. Pra, e rjonë Braqi zë vendin e parë në Facebook, në rritët sociale, por që përgjithisht në Facebook, mund kënë Twitter, mund kënë Instagram, një Instagram dje që mund postohen vetëm foto, ma dhe Erionit me që dolen të kë Instagrami ka dhe kam në hatër edhe një pasion tjetër të ti. Për foto. Për fotografit ndryshe nga të zakonshmet. Kjo është një temë shumë interesante, në ndoshta edhe për arsye të kohës nuk do të mundet t'i prekin të gjithë, po mbetemi të vëndi i parë për të lënë ftesën e hapur e dashur që të kemë në studio se është shumë interesante kjo mënyre të punuarit tënde dhe
studimit të ditë për ditë që ti i bën profileve të këtyre personazheve. Mendoj se është, mendoj se është interesante për të njohur një anë karakteri të ndryshëm nga ajo e formaliteti i përditshëm që shohim në ekran në deklarata për mediat. Sigurisht që nëse flasim për politikanët, besoj çështjet politike janë ato për cilat ata reagojnë më tepër, megjithatë në diskutimin e radhës që ne do të kemi, unë dua patjetër që ti të më thuash edhe pjesë të tjera të karakterit të tyre që ti i ke zbuluar nëpërmjet këtyre vështirësive. Disa prej tyre flasin lirshëm sepse në intervista në rrëfimet të tyre që unë kam pasur me ta, pra në intervistat personale, mund zbulojmë edhe disa anë të tjera të karakterit. Dhe do të jetë shumë bukur në diskutimin tonë të radhës. Të falenderoj që ishe sot me mua. Faleminderit juve, qoftë një vit i mbarë. Vit i mbarë edhe për ty edhe për koha jonë, për punën e mrekullueshme që bën. Do të shkojmë te Elidona Liti në një intervistë për ekspozitën e tij më të fundit. Diana do të na e prezantojë, ndërkohë që me mua do të takojeni nesër në orën 8. Mirupafshim.